Pas 10 orësh diskutime, Kongresi i Partisë Socialiste miratoi statutin e ri, me votën kundër të tre delegatëve Bemblushi, Ndrej Legisi dhe Maqo Lakrori. Deputeti Arta Dade nuk mori pjesë në votim, ndërsa mbështetësja tjetër e Blushit, Mimoza Hafizi, kur u votua në parim statuti, nuk ishte në sallë. Kush është dakord në parim me projekt statutin e paraqitur? Me mandat. Kundra ka? Kundra. 3. Kongresi me Eduard Rokitje miraton projekt statutin e Partisë Socialiste. Ndryshimet në statut i hapën udh kryesocialistit Edi Rama, që t'i paraqiste Kongresit kërkesën e tij për referendum për çështjen e mandatit të kryetarit, propozim që u kundërshtua fort nga deputeti Bemblushi. Kjo çështje mos jetë një çështje debati me alibira, me sebepe që bëjnë mu, po t'jetë një çështje që zgjidhin me votim të gjithë socialistët dhe socialistët në të gjithë territorin e Shqipërisë. Në referendum e konsideroj totalisht antistatutor, të pa arsyshëm, të pa pranueshëm dhe shumë shumë se kaq, e konsideroj një hile. Për çfarë? Për të ikur garës. U votua statuti në parim dhe u tha që statuti nën për nën ndërratohet nga grupi i punës që në fakt e solli statutin në parim në këtë kongres. Ktheheni statutin mbrapsht, le të marrim kohë sa duan dhe njerëzit të votojnë nenet siç ju pëlqen. Një mandat që merret me referendum si çështje nuk ka për qen kur një mandat legjitim dhe do vër gjithë jetën pikpyetje legitimitetin e kryetarit Partisë Socialiste pavarësisht se kush do jetë ai. Çështja është tek një agjendë tërësisht personale. Respekti për veten dhe për këtë parti e kërkon që ne të shkojmë deri në fund demokratikisht, ku asnjë person, qoftë edhe në gabim, i duhet dhënë mundësia që të korrigjohet. Dhe mund të jetë në kohë për mos shkuar në një gabim që pastaj bëhet një faj që nuk falet më brenda Partisë Socialiste. Edhe deputetja Dade nuk qëndroi heshtur përballë kësaj përplasje. Por çdo detyrë përfaqësuese politike në parti zhvillohet proces konkurimi, transparent, i mbështetur në rregullat statutore të partisë. Kam një pyetje për grupin e punës. Detyra përfaqësuese e kryetarit të partisë, hyn te çdo detyrë apo nuk hyn? Por përgjigjet për Blushin e Daden do të vinin shpejt, fillimisht nga kreu i grupit të punës për ndryshimet statutore, Fatmir Xhanfaj, dhe më pas nga kreu i grupit parlamentar Gramos Rruçi. Nga sot ky statut do të ka hyrë në fuqi dhe ka shfuqizuar statutin e mëparshëm. Dhe ne nuk mund të bëjmë një proces bazuar mbi një ligj të shfuqizuar. Ashtu si kundër, është absolutisht e gabuar ideja e referendumit. Të lutem Blush, më dëgjo deri në fund. Jo, s'ka skaduar mandat. Se në 13-ën, edhe ti dhe unë, në krati, me këtë program, me këtë alternativë, me këtë emër, te kjo antarësi, kemi kërkuar që kjo parti të vinë pushtet dhe ky njeri të bëhet kryeministër. Atëre, mocion mos besimi s'ka. Kongresi miratoi me shumicën e delegatëve mbajtjen e referendumit, me vetëm 9 vota kundër mes tyre dhe Fatmir Xhafajt. Referendumi do të mbahet 9 prill, ku e gjithë antarësia do të merret në pyetje nëse është dakord që mandati i kryetarit të rikonfirmohet në kongres, apo duhen bërë votime sipas parimit një antar një vot. Vendimi i Kongresit për Bemblushin ishte nul. Kush është pyetja? Cila është pyetja? Pra ne them që është nul, logjik i papranueshëm. Por pas mbështetjes së delegatëve Edi Rama duket se nuk ishte marrë syje për të shqetësuar, dhe teksa Blushi i fliste gazetarëve për shqetësimin e tij, kamera e Ora News e fiksoi teksa i qetë kryesocialisti bënte selfie me delegatët e Kongresit. Nëse duhet ket apo jo zgjedhje për kryetarin e partisë, është shumë e qartë. Ky është debati. Partia Socialiste është një parti ku rebelët çmohen.